Në qo se i hek mi duqe, si thojnë pleshtet ta. Ishte pjesë e luftës së fundit në Kosovë. Por për Esat Çollakun, kjo nuk ishte betejë e parë për liri. Ish shefi njësi speciale parashutiste në ushtrinë kroate, po thot se shqiptarët patën rol të rëndësishëm në luftën që u zhvillua atje. Po të luftonin Serbin dhe ushtrinë e Serbisë në Kroaci, do të luftonin me armikun tonë edhe në Kosovë, sepse si pas edhe të thamë dhe fjallën të citoj Femi Ladrovcin, që i tiri thonë të po vraj i Serbë në Kroaci, do tjetë një ushtarë ma pak në Kosovë. Çollaku tha se kroatët e kthyen borxhin, ndonë se si pas ti ata nuk mundën të kontribojnë në luftën si kurse bën kosovarët atje. Ushtaraku që ishte pjesë aktive e luftës në zonën e Drenicës, ka kritika për procesin e verifikimit të veteranëve në Kosovë. Unë e di që ka pas kontribus jashtë zakonshëm për luftën e ushtrisën të atë Kosovës, po në qose ma mohoni mu si veteran, që për ditës parë, dhe ditën e mëron kanë qenë me pushkë, dhe me ofroni njëri i cili ka pjek bukë, thamë si shembol, nuk jam mohojat kontributin, as pak, po nuk më mëndët me qenë në veteranin këtë rizumë si unë. Ushtaraku shqiptar që jeton në Kroaci kritikoj edhe politikën kosovare. E veteranët nuk e të jetuan për një arsye, për arsye politikë, jo financiare. Nuk besoj asiherë që Kosovë nuk pati mundësi Kosova t'i trajtoj 10.000 familje apo 12.000 familje më një adekuate. A i shtoj se lufta në Kosovë ishte lufte pastër? E hala ka gjukue shumë njërës tanë, që t'jën shpalë të pafaj shumë. Ato ka vendosë gjyqin, nuk ka vendosë unë e asë ju. Ato ka vendosë gjyqin, asë popolata. Ma është rastë e Hradine, rastë e Limaj. E saj përket gjukatës speciale, Çollaku shpre shkurt. Kjo pun ka përfunduar, gjukatës speciale dhe kryonë në Kosovë. Me dëshiren tonë, apo pa dëshiren tonë. Punë të thamë vëtëm një gjënë që me kam edhe sot dhe pa qartë. Kush do të gjukohet nga gjukatës speciale? Për të gjitha këto, Esat Çollaku foli në një intervist për emisionin Infomagazin në Klan Kosova. Shumë mirë rënojnë nga pagat.